duke vlerësuar rëndësinë që kanë përvendin tonë zgjedhjet e lira dhe të ndershme, policia e shtetit është angazhuar totalisht, duke marrë dhe zbatuar masa konkrete për ruajtjen e rendit publik në të gjithë territorin e vendit. Duke respektuar të drejtat dhe liritë themelore të njeriut, si dhe drejtat e subjekteve elektorale pjesëmarrës në të zgjedhje. Në funksion të këtyre masave, vlen të theksojmë se janë trajnuar 6.699 punojës policie, kjo në bashkëpunim me prezencën e OSB-s në Tiranë, Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe Prokurinë e Përgjithshme. Gjatë kësaj periudhe, janë marrë masat për garantimin e rendit publik dhe mbarvajtjen e 2.396 aktiviteteve elektorale të subjekteve politike pjesëmarrëse në këtë proces zgjedhor. Theksojmë faktin se gjatë zhvillimit të këtyre takimeve elektorale nuk ka shënuar as incident i rënd apo ngjarje kriminale, por gjatë periudhës që përfshin fushatën elektorale, janë identifikuar dhe referuar në prokurori 21 raste që kanë të bëjnë kryesisht me dëmtime të lehta të zyrave elektorale ose shkatrim të postrave. Gjithashtu, nga policia e shtetit janë marrë masa për përmbushje me sukses të detyrave për ruajtjen dhe sigurimin e objekteve zgjedhore. Konkretisht, të 90 KZZ-ve dhe 5.299 qendrat votimit, ku do angazhohen 5.960 punojës policie. Masat veçanta kemi marrë për parandalimin e veprimtarisë kriminale dhe garantimin e rendit publik, si dhe për sigurimin e objekteve shtetërore dhe objekteve të tjera të rëndësishme. Në të gjithë qarqet dhe qytetet ku janë vendosur KZZ-t, do të sigurohen me punojës policie çdo ditë, prej orës 20:00 deri në orën 08:00. Po kështu, me datën 20 qershor 2015, në orën 18:00, nga policia e shtetit do të merrë në ruajtje të gjithë qendrat e votimit deri në orën 07:00, kohë në të cilën është parashikuar që të fillojë procesi i votimit. Dërsa, vendet e numërimit të votave në të gjithë qarqet do të merrë në ruajtje nga policia e shtetit me datën 21 qershor 2015 në orën 18:00 deri në përfundim të procesit të numërimit të votave. Në përmbushje të kërkesave të kodit zgjedhor, kemi marrë masa për të garantuar shoqërimin e kutive të votimit nga të gjithë qendrat e votimit për në vend numërimin e votave.